është me të vërtet, do më thënë, një nga shkaqet e krizës greke janë edhe sistemi i sigurimeve shoqërore. Pa diskutim. Është krijuar një grop që po thith shumë fonde nga të ardhurat e Greqisë. Nga statistikat e fundit që kemi, rezulton se 50% e të ardhurave derdhen për efekt të sigurimeve shoqërore që kapin gjithsej 17.7% të GDP-s. Po kështu, do më thënë, vetëm financimi nga buxheti i shtetit, përveç atyre kontributeve të derdhur, është 14 miliard euro, ka qenë vetëm në vitin 2014. Do më thënë një shumë tepër e madhe. Kështu që është krijuar në sajt të një menaxhimi jashtëzakonisht keq skemës sigurimeve shoqërore, që ka ardhur së pari nga pensionet e parakohshme. Po kështu, do më thënë, dilnin në pensionet të tjera me shumë në moshat të reja. Një influencë madhe ka pas edhe informalitetin në fushën e pensioneve. Ka pasur pensione falsa në masë të konsiderueshme, që zini rreth 8 miliard euro, vetëm pensione falsa, pensionet të personave që kishin vdekur dhe persona në mosh mbi 90 vjeç. Pensioni mesatar në Greqi është 750 euro, në qoftë se një person kishte pagën 1.000 euro, merrte 950 euro pension. Po kështu ka qenë edhe informaliteti jashtëzakonisht i madh, që zinte rreth 30% e GDP-s, vetëm informaliteti sidomos te emigrantët, sepse grekët e ri nuk punojnë në punë të çfarëdoshme dhe këtë punë zëvendësojnë emigrantët. Duan një punë me të kualifikuar, punë zyre se kështu. Problemi janë emigrantët tonë. Problemet që kanë në Greqi dhe problemet kur kthehen. Se pari kanë humbur vendet e punës. Ne vetë nga personat që kemi dhe ne aty të gjithë janë pa punë. Së dyti, kursimet e emigrantëve tonë janë të rrezikuara. Bankat ju e shikoni vetë që nuk po funksionojnë. Dhe gjëja ne që jemi ekonomisë e kuptojmë që për funksionimin e bankave problemi më i madh është paniku. Dhe në Greqi është përhapur ky panik. Kjo do mvaret shumë edhe nga vendimi që do marrin kreditorët. Kreditorët kanë kërkuar këto gjëra, si parantezë, kanë kërkuar së pari shkurtimin një farë mase edhe të pagave dhe të pensioneve, së dyti kohëzgjatjen e pensione e moshës edhe për pensionet e parakohshme dhe kohëzgjatjen e moshës dhe vjetërsisë në punë. Domethënë në mënyrë që të fillojë një farë ristabilizimi që është tepër i vështirë. Vetëm këto 4 vitet, 5 vitet e fundit janë kthyer se kriza greke ka kohë që ka filluar, po tash 5 vjet janë kthyer rreth 160.000 emigrantë, ku 90% janë nga Greqia. Me çfarë problemesh ndeshen emigrantët këtu? Së pari vinë nga një papunësi e lartë, në një vend që ka përsëri papunësi relativisht lartë, se edhe papunësia të ne, sipas Instatit, 16.9. Do të shtohet papunësia. Së dyti janë edhe problemet të tjera sociale, strehimi, shkolla e fëmijëve e tjerë, domethënë. Dhe një pjesa më e madhe e tyre do ngelen pa pension. Rrezikohen sepse në Greqi, për të pasur kushte për pension, pleqërie duan jo më pak se 4.500 encima, ose ditë pune, që është barës me 15 vite të plota, gjë që shqiptarët deri tash nuk kam deshur që ti ketë, ose rrallë në një mund t'i ketë. Po kështu duhet kemi gjë parasysh, që shtyhet gjithmonë më shumë mundësia për lidhjen e një marrëveshje ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë, që pritet shumë nga imigrantët. Mund të ketë edhe zhvillime të tjera pozitive nga një pjesë e tyre që kanë një kualifikim, mund të hapin biznese, ose një pjesë që kanë ekonomi bujqësore, kanë toka, mund të aktivizojnë ekonominë e tyre bujqësore, por sidoqoftë duhet përkraje shumë nga shteti. Nëpërmjet financimeve lehtësuese, nëpërmjet projekteve dhe nëpërmjet ndihmave të tjera që mund të ketë shteti t'i lehtësoj organe për të hapur biznese, po sistemi pay as you go, o sistemi i brezave, sistemi i pagesës brezave, është në vështirësi në të gjithë Evropën, sepse ky mbështetet te kontribusit. Ndërkohë, kontribusit po zvoglohen, sepse
ka plagjet popullsisë në Evropë.